I can't comment about the relation. Nuk mund të komentoj lidhur me marrëdhënien ndërmjet Bullgarisë dhe Shqipërisë. Ndoshta qeveritë të dyja vendeve duhet të diskutojnë, të bisedojnë për këto çështje që ju po ngrini tani. Unë mund të flas vetëm për marrëdhënien midis Maqedonisë dhe Shqipërisë, Maqedonisë dhe Bullgarisë. And I said that the frustration among the Maqedonian citizens is Maqedonasit janë mjaft acaruar, sepse kemi 22 vjet. This European spring was promised to us. Që kur na u premtua hyrja në Bashkimin Evropian. Qysh atë herë, fatkeqësisht, na janë vendosur shumë pengesa. Shumë të rinj kanë ikur jashtë vendit, kanë emigruar jashtë për shkak të zhgënjimit. Unë jam profesor në universitet, jap mekatronik këtu në Universitetin Teknik të Shkupit. Dhe kam studiuar edhe jashtë. Megjithatë, vendosa që të kthehem. Por kjo është përvoja ime. Ndërsa përvoja e një pjese të madhe të rinjsh nuk është e njëjtë si e imja, sepse ata zgjedhin të mos kthehen dhe vendi shumë shpejt mund të kthehet në një djerrinë, sepse vetëm të moshuarit do të ngele në vend për shkak të zhgënjimit dhe acarimit të cilin po e ritheksoj. Ky është shansi fundit për Këshillin e Evropës që të ushtrojë një presion të madh ndaj Bullgarisë dhe të bindë qeverinë bullgare se tani është çasti i duhur për të nisur negociatat. Megjithatë, e theksoj se për 22 vjet as Kroacia, as Bullgaria, as Shqipëria, as Rumania nuk kanë pritur kaq gjatë që nga momenti në shkrimit të protokollit të stabilizim asocimit për të hyrë në Bashkimin Evropian. Kjo vendim ka 30 vjet pavarësi dhe ngelet peng i shereve të kota mes fqinjve. Fillimisht ishte zënka lidhur me emrin dhe tani çështja e identitetit tonë. Ju lutem të kuptoni se të bësh lojë, të qeshësh me identitetin dhe emrin e një vendi nuk është një gest i sjellshëm.